po të diagnostifikohesha me diabet, trajtimi me insulin do të mbaret nga lloji i diabetit dhe gjendja shëndetësore. Tek diabeti tipi 1, trajtimi me insulin është i pashmangshëm për të evituar komplikacionet serioze. Ndërkaq tek diabeti tipi 2, trajtimi me insulin është opsionale. Në rastet kur menaxhimi i stilit të jetesës dhe përdorimi i banave është i pamjaftueshëm, atëherë mund të shqyrtohet mundësia për trajtimin me insulin. Por gjithmonë vlerësimin dhe trajtimin e duhet të bëhet dhe vlerësohet nga ana e mjekut.